do t'jep të Zoti mundësinë të takoje të ringjallesh me një profet ose ta takoje tani. Kë profet do doje të takoje? Edhe pse, mundësisht. Po kuptohet pejgamberin alayhis salam. Kuptohet më qoftë se do ma jep të shanse, inshallah po e shohim në jondër, me në diçka, sepse po do i thoja dy gjëra. Do i thoja pasht madhin Zot, që është një dhe një vetëm e s'bën dy. Ku e gjeta atë forcë, ku e gjeta atë nivel besimi që instalova aq fuqishëm besimin ke një dhe një vetëm që është Allahu. Edhe e dyta, do i thoja na e bon halal, që s'po e mbartim dot mesazhin e madh islam. Do i thoja që u bon shekuj që ne musliman s'po kontribuojmë ashtu siç duhet në shkencë. Ne musliman nuk jemi në nivelin e civilizimit që kërkon toka. Ne musliman nuk përshpërndajmë mirësinë e islamit ashtu siç duhet. Prandaj o pejgamberi i madh i Allahut e di që je mërzit, po na e bon halal.